Kënë youtubera, kënë gamera mirëserat në Gamecast TV, unë jo me ci, jenë ashtu me një loj tre mejzë pëthiret më pëlqen me luqë si lojna, me eksploru edhe me ndreqë sende, kom qef mi hi prej filimit, është jena një ferm, ku ka shumë kolomoqa, është një shpi, edhe që aty në përqeto Një për qëto kolomoqa, një për qëto shpije dhe qëtë ferma, shtala, qka ku aty, kena me lypë plët sende, me gjetë miri bashku, me ndreq, edhe me gjetë rrug dalin. Qashtu që shë kom kuptu une, që shë po shpi trailerit është, tash neve veç në mbet bashkë me provu qëto. Qëre, shku në kolomoqa, na kanë gjujtë kolomoqa që tu qe, përdore vë sa dë për me hecë, Këto ku jena dika në kanë gjujtë first person është në gjyrat ko kanë të mira muzika qa me thonë e mirë jena të hetë tash midis kolomoqeve du të me gjetë rrugen drejt mi u thonë nuk dhja që ka të gotë me po qëtu po him ta këqyrim që të story që sajna nështë të nështin mranda nështë të nështin fellë dhe nështin me vazhdu Normal. Mie, glavec për tut na mos për mdel diçka që diçka për shiit atje. Që një bure edhe po tregon që është uja tona, du me thonë ku kem na. Ha. Dora, s'po bën. Ku me dit, na vyn tash dorën me gjet, na vyn edhe qëta edhe që trumbullak, qëtu. As... Qa shkujt ishtu aslot foraki. Që të treja du të me gjet tash, që tona po kalzon që është shpia. Ja dhe po shkojmë ka dale. Mirë, së kam vyn kjo... Pauz menu, hajë. Po më tregon që ka me bo. Po duhet me shku tash. Që ato na keni rrug. Këto na s'pas ka. Që ato na po duhet ka. Preke. Kju nëse. Qenë. Sa është kur gjotha edhe me prek. Hajde dhe. S'po du me prek. Po shkojmë na. Hajde më la ku duhet me dalë këtu. Hajde dhe shqyrë durem dika. Ha, një tavolinë. Që a kjo krofne? Englishman... Ha! Që a shkoja tona moja? E? Me më kalzu që ka është? Që është du të me e gla? Du me thonë menyn e kena... Tona por në tregojnë me shku... Po së po bënë më shelë ko ka... Që ma dërë e rej, qenë mi këto boksat? Kutijat, unë e anglisht box. Që e, që ku është shpia, tash po shkojmë po im ka dalin që atë shpia dhe po eksplorojmë. Press the space to look at the story. A, dhe se so kam im kur gjo. Ik. Që ku i kena shpin. Që tona po nga tregon që është tavolina. Ha. Që kjo mërlo. Që diqka Druni A që nga vynë E kena tash Krofnen edhe drunin Jo që e ka bëna e mirë Qfar muzike E tash qka nga vynë eve me hi qëtu Në këtë shpi me eksploru Në këtë shpi Qa po thot atona A sa tona zbon me shku Në shpi po himna. Ku me gjetash? Po dy për qilëtja, diqka. Maranda isha la s'ka zombi. Pas ka diqka Maranda, po qysh me hi.
Po bën. Në është prej poshtit. Bën muqel. A, që dera. Së bën kur gjo heq. A, dhe po shkojmë këtu. A, ko varqani që tu mos pra del. Po na masakron. A, dera. Open chicken. A, ko ka ka. Kësi për pulla. Spas ka. Kur... Qilci, qa qilci, ku të koka? Naj, se murem qilci, ne kem drunin, ne kem edhe krofnin. Para se me shku të shpia, po im një are këtona. Me këqyr qa ka. No me të rao me një tajmë që presit. Pa morë para syrës ta sërë e prej kju nëse qenjë dhe s'ka dërtë, ha? Gosh dhe e shtramume. Gosh dhe ka këtu. Pi që fare ere vëtë e. Së më muj me pak kur gjë heq njerë tash këtu. Dhe që e gosh dhe, që e gosh dhe. Krej që të që ka në me shaja këtu. Kan një farë kuptimi. E që atë kuptim na duhet normal me zbulu që ka është. Tash po him rënda na në shpi. Edhe po him. Shalla s'ka diqka mrenda që në anë qëre kusht keri. Hajde qashtu. Qetash qilci. O, mirë dita, o, zëti shpis. A, dhe po im qëtu. Po këqyrim që ako tërë ko ka këto në asdi pëse ko ka qështu tërë. Ko ka një letër që s'pë bon me marë. Pas ka kur gjohi qërë një paket që si box edhe se se shkullin sa më po thët diqka o mranda qëtu po që ato mranda duhet me nëzirëna qysh e tek qyhim që ka qëtu ule ule haha an old sin aaa qëtu bon me marrë, ha, që murëm kësi përthej. Që kjo për me shti, për... Opa, e shti në me dësing, a i s'plug. Bon me mbush. He. E mbushë me ule. A bon me përzit ashtë, ja. A bon... Krofnen pak me pjek, ja. A dhe që ti... Tash... Kajt mu ka do kësar dikosh. Tu që ko... Ha! Pra këtë cënë dha më ullë. Hajde. Hajde. Unlock secret... U qëllë tha Roma sekrete. O, që tu? Ej! Qa ko më rënda qëtu? Halo? Spas ka kur gjo eq që diqka qëtu a fuse box missing po mungon diqka zdija zve që po mungon këtu po drum s'ka prej pi qëtu aaa qëre kjo ta shë kena qel tara tara. Po him nga mranda në shpi po kontrolojmë qa ka. Ta shkinem pak felutave këtona. Nuk me thonë nga vynë dhe qita me kry. E qka duhet me bo. Ta nga duhet me këqyrë. Hinem edhe këtë dhomë qëtu këtu si jom hi. Mos përm del di qka sen si jom ka sho. Hajde. E. Edhe këtu dhoma pas ka diqka në tavolin. A, shnolla, me që të shnoll mund dhe mi qelë dryna. Ha. Pa, bo. Qëra e një me, që atë box me shti që ty. E tash. Place it.
Place at fruit crate. E shtyva, dritarja, ko ka këtu? Ko ka një me shku të nente, po para se me shku të nente, po këqyjmë na që ka këtu na. Spas ka kur gjohis njere. Ku ke mëra jo me shku të nente që? Hyp, hej! Qa është? Tavan, ej, kush do me vlejsh tu, ha? Qa kena gjithë që shtu që? Kush gjojtë që s'pas ka qëtu? Një që kiq? Edhe... Mos po bon mërë me që të që kiq? Me nëzirë gosht dhe në tje? Hade po shkoj me nëzirë... Qa pas ka këtu e? Me për këtë tavërin? Qërë e që tu duhet diqka me ardhë me bo? Tash kush më vjene fry që keq, ku duhet me shdryp që tu? Që keq drunit. Edhe po shkoj me dhe njerë dhe që aty, ku kja jo më bashkëpis. Mu ishi me që keq me nëzirë që atë gosht që është shtramu për tëna për që ajo gosht dhe për që ka në vynë. Që to duhet me këqyrë. Qërë të kapë në e thyme. Qa kena qëta, që kjo më një krofne, kësi përthoj, që kjo për dryna, edhe që kishë që të drunit, me nëzirë me këta këtë goshtën. A rostin e, aaa. Pullë e drunit në interval, with nail. E nëzire me kësi të thejve. Tash qka në ka bet? Tash... Na duhet me qitë poshtë pra me provu aty po drum që ketë diqka duhet. Ose me qëtë qikic ose me qëtë gosht me kry punën. Qëtu. Tjetër qka zbon? A fuse box mission. Use it rusty nail. A e përdora mor unë? Aaa! Që është ti nga gosht dhe ne? Hajt tash. A o dhe zdrita. O dhe zdrita. Kush e ti? E, diqkem të ndia o ka hec dikusha. Prit? Qëtona këtë domë? Që këtu CD-ja? Që CD-ja? Old CD. Qëka na vynë tash me bona vla? Mos... Që u qëllë rruga? U qëllë rruga? Që tu kënë paketa? Haa... Që kjo është pun pëlqen? Hold, shift. A bo boj ka me ngajta? Unë me gjistik jëmë të lujtë e s'pë më ganë. Për të luj pak me brejsojmë të ngajtë. Ngaj me mouse. Shtu. A po luj që shtu qaj me testaturë, krej. Qa ka që të una. S'po muj me testatur me lujt edhe me mouse jo mësum veç me gjistik me lujt. Më fani, jo me gjistik, me kontroler. Qa ka qëtu? Ajde. Kuku. A ka diqka qëtona, alo. Qa kjo këtu? Kur kënë hitë se teshëm deri qëtash? Po shkojmë në e dytin kat. Se më vjen dikush e fust. Ha, fshisa. Bon fshisa, bon, bon. Dorza. Ama dorza nej. Fshisa, duhet me fshi diqka.
qa kena tjetër, CD-ja na vyn, diçka që kishi na vyn, edhe kjo duhet më përdor edhe krofna. Këtu nuk po është kur gjohesh tjetër. Tona po thot shpia. Që tu në basë s'ko kur gjohesh. Mos që në qeli dhe rrug tjera do na me këqyrë. A, e të në gojmë pak na. Se s'kom kohë. Ka dole kështu mi a futë. Ui, ui. Qa na ka mbet, jo mbet, që tu tash s'po di që ka me bo. Shkojmë njëra, ato na ka ato boksa tjera që në konë mësion, rastisht mësion qel. Qëto? Ja. Fshisa. Qa ka na vynë, fshisa mërdaj. Ku do të me shkua po më të regoni, ej! Ha! Që një rrugë këtona. Që tona se këm pa. Ha! A bon me që keq, a bon me... Ja, daj! Më betër na që tu. Do të me egzistu edhe në i rrugë. Në vërë. Ha, të pëngojmë edhe njerë dhe ishtë tonë, që këta është kretje më habit. Më ka trullovë. Kofa rrugit se këtona zemërë. A s'ko, ha? Qysh na duhet neve tash me shku deri te qaj vendi? Ku? A bun me qel tash këto? Shumë rana. Për tash po dalim na, ato na po shkojmë edhe një herë. Që që? Ka dalit në gojmë? Të qaj e madhja si na konë heqë? Veç kem ferm e atje që s'ke shqeq, këtu si shtall. Këtu na s'ke shqeq në basej. Aaa, qërë mërë vla, qësh me ardhë dhe të që t'i une. Qërë u ga vla, për pak. Qa ka që tona, këtu na rryma, e këtu na... Ha, ka që ki që. Qëso barë? Prit me që si... Eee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 
Hadi morëm që merëm rre teleskopin. Si, që shkem ullë. Why did we build all of this? Pse i kena ndresh krej qëto? Merë ati vlaj edhe të pishtujt. Ha. E fshisa ta shkavit. Ha. Që dona? Po që kjo është, neve na vin donat. O, oh, që kam kryot hunda. Ta shpo shkojmë. Pe heki që të gjestik krejt komplet, po du me lujt në testaturi edhe me mouse. Se po nga i ma shpe, atë të këtona në të rrima. O, si jëmë të e prek, kju, ne, o budo. Ha, o, që kam kryot. Qëra tona, bra. Shëshiri. Ej, që o bo, t'ka mytë rrima. Kuku. Dorza. Go. Qa ka tjetër? S'o bon me marrë kur zhëq. Qëre paska... O, oh, që kam kruat hunda, vre. Paska rrugë edhe qatona. Ku mu përla me dikon. S'o kam kruat hunda. Qëre dora o të shku. Kem deri shtu edhe...
opet u ktheva, pak pare që këshyra preja prej këtujt, këshyra tash qka u bo që s'ka ru, që pi qëtujt, këshyra tash s'ka ru, kish tash po shkojmë të shpia që kjo dili mbyti që e kësha qitë syzë ata e tash mrenda në shpi na duhet që të sen me bo donat na është ta me ndreq, donat na vyn me ndreq aty që umbet diqka aty kuzhin që qëtu që iiii qërë kjo nërët në tavan që është ajo sheja për me ndreq, në është ta duhet me lunë këto në tavan blow, so, pritë një minut më zduhet këtu mëre që e këmë ndreq ullin an old thing, pritë hë dora, e bënem doren për doren e kina bo për qatë der edhe CD-ja në ashtu për qatë der tash na vyn edhe qëta me bo a, nërë këta po duhet me shku edhe na duhet për me qel qatë der qatje os hek mu mërë kapuq ndu me këcy ku ke qaj e tavolin për me ndrejt sende a ke qëtu po që e lash e dritu me ndrejtëm ta shë kena doren që ku është ajo sheja për si që ty edhe CD-në e kena edhe që to i ndrejtëm edhe po shkojmë atje të vendi. A, qa u kyqa që t'loj, kom qef që si lojna me zbulu. Nese ju pelqen që ke loj normal, edhe ju duoni me thonë edhe me vlerësu me lajka. Ta shë kena doren, i kena ato sende, ta shveq na vyn me shku dhe etje, qa dora e, o ka i vjen CD-ja, qar CD-ja o kjo. Ta shë dhe i sa e gjejmë ta shë atë rrugë. Do të me gjithë këtona, këtona djathëve që kena shku ndo këtë veç djathëtas qështu që qështu që i shala nuk dolim të... a që herdo eee tash ta kësirim në aty e kena dorën qashtu e kena edhe këto e kena edhe CD-në adhe tash po këshyri qëfar secret place për në qëllet diqka ku me ndodhë këtu hej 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 që kolomo që tu fol a qatë kisha zi edhe me qitë pak krypë me të hongër. Say the one about the guy who hung himself with an ice block. You just gave that one away. Answer this one. What animal walks on four legs in the morning? That one's boring. I'm riddle president today. I get to pick. Oh, yeah, that's true. Was he president every time? Chanto Bomberta. Get copy your call. An empty bus pulls up to a stop and 10 people get on. At the next stop, 5 people get off, and twice as many people get on as at the first stop. At the third stop, 25 get off. So... which one of us is named Jim? Am I Jim? I thought he was Jim. No, that's Bill. Where's Bill? You're Bill. Oh, that's right. You may as well enter as we sort this all out. Let's hope you're better than the last one. Qashtu vla qenë më një derën. Tungot. Eh! Na këtu e përfundojmë. He's a bit odd. Na këtu e përfundojmë këtë pjesën e parë, nëse ju ka pëlqy, lajka edhe vazhdojmë me pjesën e dytë gjithë që shijemi dënashme. Shijemi dënashme.